Izraeli konfirmoi zyrtarisht vrasin e liderit të Hamasit Yahya Sinwar. Ministri i jashtëm Izrael Katz njoftoi ekzekutimin e tij në një mesazh që u ka dërguar disa homologëve në përbot. Ai ka thënë se lideri i Hamasit u vra nga ushtarët izraelitë ndërsa e përshkroi si organizator prapa masakrës dhe mizorive të 7 tetorit të një viti më parë. Është një arritje madhe ushtarake dhe morale për Izraelin dhe një fitore për gjithë botën e lirë kundër boshtit të së keqes së Islamit Radikal të udhëhequr nga Irani. Eliminimi i Sinwarit hap mundësinë për lirimin e menjëhershëm të pengjeve dhe rrugën për një ndryshim që do të çojë në një realitet të ri në Gaza. Pa Hamas dhe pa kontroll iranian, ka shkruar Katz. Vrasjen e ka konfirmuar dhe ushtria e Izraelit. IDF-ja dhe ISA-ja konfirmojnë se pas një ndjekjeje një vjeçare më 16 tetor 2024, ushtarët nga Komanda Jugore eliminuan Sinwarin, liderin e organizatës terroriste të Hamasit, në një operacion në jug të Ripit të Gazës. Sinwar planifikoi dhe ekzekutoi masakrën e 7 tetorit, promovoi ideologjinë e tij vrastare para dhe gjatë luftës dhe ishte përgjegjës për vrasjen dhe rrëmbimin e shumë izraelitëve, thuhet në komunikat.